ne kemi dhe ekspertin e njohur kriminalistik, zotin Artan Rexhepi, në lidhje Skype. Zotin Rexhepi, edhe një përshëndetje, besoj do që edhe raportimin e kolegu ton Sokol Dema, çfarë po ndodh me uniformat blu? Pra, kemi një rast të pa precedent tek liçeni artificial. Në fakt, referuar në gjarjes, është vërtet në gjarje rëndë, ku është përfshirë një polici forcave të rendit dhe një bashkiak, nëse zgaboj. Po. Kam se policia bashkiake jo për qeni sakt, jo shpesher se përfshirë në tira ngjarje, mbas edhe për faktin që nuk ka shumë kontakte me ngjarje të tilla kriminale, por doja ta bëja këtë dallim. Po e fillojmë kështu me frymë pozitiviste, me qenë se kështu e filloi edhe para folsi. Fakti që përjashtohen policët e korruptuar, le themi, edhe na le shihet mirë, por problemi qëndron që çfarë është bërë përpara, sepse në rekrutimin e këtyre kuadrove duhet parë se çfarë precedentet kanë pasur. Është shumë e rëndësishme që kur rekruton një kuadër policie, nuk duhet bërë thjesht ai verifikimi formal kartoteka kriminalistike e dosjet tjera që kanë ata, por është shumë e rëndësishme që të futesh thellë. Më e rëndësishme është pjesa morale e kuadrove që rekrutohen. Policia është pjesë e shoqërisë, është një profesion që përrit vërtetës kërkon një inteligjencë normale që e ka shumica e popullatës. Edhe shumë e rëndësishme në këtë kuadër ngelet morale. Në këtë analizë kërkoj mirë kuptimin e të gjitha këtyre policëve, si të bashkisë edhe të policisë rendit që punojnë për rrogën, le të themi. Një detaj që mund të ndalësh aty, jo se motivoj veprën, sepse për mendimin tim vepra është shumë e rëndë, aty përfshihen shumë vepra penale, por nuk marrë përsipër të bëjë prokurorin, grabitje, bashkëpunim. Madje un kam dyshime se kjo është një histori që ka filluar më herët, se çudi që ata të kenë bashkëpunuar dhe policët. Pikpytje kam, mendoj, dyshoj. Dhe policët kanë rritur dozën e mitmarrjes. Ata mund të kenë qenë pjesë shpëndarës aty ndaj njerëzve që janë përdorues së hashi dhe paguani një tarifë që të mos ngacmohesh. Ana tjetër që duhet vlerësuar në fakt është që të themi vetë zbulimi u bën nga forcat e rendit. Policia është pjesë e shoqërisë dhe në fakt për hir të vërtetës edhe një herë thash jo të justifikojmë veprën, për hir të vërtetës duhet mirë trajtuar dhe financiarisht. Fakti e kisha, le të themi, strukturuar në kokë, por fakti që doli dhe nga gazetari para folës, ishte që ai zotria kishte një kredi për të larë. Edhe një, kjo nuk e motivon fare veprën penale, por ne nuk duhet i lëmë kuadrat në limitet e varfërisë që dhe të tundohen, domethënë, dhe të krijojnë tendenca bashkëpunimi. Ajo është çështje karakteri. Një njerëz që nuk korruptohet, por ne në limitet e varfërisë nuk kemi pse çojmë. Në gjykimin tim nga pikpamja financiare duhen parë pak më mirë policët dhe siç e tham, sita duhet të jetë, të vazhdojë dhe duhet të vazhdojë. Një gjë më bën pështypje, më vjen mirë, domethënë për këto përjashtimet, por kam pështypjen se duhet ngritur steka e kuadrove që të policisë që duhen goditur për bashkëpunim me krimin. Kemi gjithë dëgjojmë informacione, hyn droga me tona në porte, në tjera, domethënë to nuk janë në nivele, le të themi, policë bashkiake ose një inspektor endi, o një nën komisar. Këto janë lëvizje që merren nga garancia në nivele të larta. Pra akoma nuk kemi parë goditje në nivele të larta. Ka fillime të mira, ka bllokime droge, ka përjashtime, por siç e tham, domethënë duhet ngritur pak steka, domethënë nuk duhet ngelemi vetëm në këto nivele. Tek e fundit kjo është një vepër penale, është kallëzuar nga dikush, ka proceduar prokuroria, ka proceduar operacionale, ka proceduar agjencia policore, nuk e di domethënë se si është proceduar. Nuk është për të mburur pse ikën një polici ka bërë një vepër penale. Problemi është të zbulosh një polici që është bashkëpunëtor në krimin dhe vetë policia të jetë pjesa që e zbulon, le të themi, sepse policia e ka këtë mirë, ka një organizatë atje vetë pastruese që është agjencia e mbikëqyrjes. Kështu që në këtë kuadër, domethënë, ka një lloj ekuilibri që për mendimin tim nuk e kanë këto strukturat e tjera, është mirë ta kenë. Çfarë duhet kuptojmë zoti Rexhepi kur thoni duhet ngritur steka? E keni fjalën tek kriteret me të cilat pranohen që tashmë të rinë duhet të jenë pjesë e strukturave të policisë, përzgjedhja që i bëhet atyre të jenë profesionist, mbase pse jo të studiojnë pikërisht për këtë shkollë, sepse kemi parë që në fakt ka edhe shumë policë të mirë, kanë dhënë jetën në krye të detyrës, familjarët e tyre më pas janë bërë pjesë të strukturave të rendit dhe që kanë rezultuar të inkriminuar. Atëherë kështu e fillova bisedën që kërkoj mirë kuptimin e gjithë punonjësve që punojnë për atë pagë, le të themi, mirëranë. Edhe ata punonjësit e policisë si kanë dhënë jetën, meqense ju e përmend. Është një akt
dhe themi heroik, por prap shteti del në pozicion jo pozitiv në këtë moment. Policët nuk kanë akoma sigurim jetë për mendimin tim, nuk e di a është bërë tani, po çfarë kushton shtetit, do të thonë çfarë nga kese financiare është që policët të kenë sigurim jetë dhe në moment që të themi që vriten, të mos kënaqen me një dekorat ministrit atë kryeministra, një vizitë të familjarët, një përqafimi i fëmijëve, por keni siguracion jetë të nivelit të konsiderushëm që të përballoj le të themi ecurinë e mëtejshme të rritjes fëmijëve dhe mbarvajtjen e jetesës në këtë pjesë. Ndërsa për sa i takon rritjes së stekës, më tepër kisha rritjen e stekës në goditjet e korrupsionit, domethënë se. Po. Duhet ngritur steka nuk duhet ngelim vetëm në nivele le të themi inspektore. Duhet ngrihemi atje ku ka, se nuk mund të shpikim domethënë korrupsion, por tash këto trafiqe droga me tonelata nuk bëhen pa garancirat niveleve të larta. Nuk është se kam fakte, po logjikat ato dhe është analizë shumë e thjeshtë, domethënë. Nuk hyn një risku të bëjë një biznes droge miliona euro, pa pas le të themi në minutën figurative autostradë rrugën. Mm-hmm. Edhe një herë vlerësojmë forcat e rendit që punojnë, sepse pato unë kam patur rastin ta jetoj në 97, domethënë, është zhgjidhje totale e shtetit dhe le të themi janë pjesa më e sakrifikuar, më e marginizuar. Po kjo nuk do të thotë që tash nisun nga fakti që le të themi kryen detyra shumë vështira dhe shumë të rënda të bëjnë abuzime. Le për dëshiruar forca e policisë. Ka një tendencë përmirësimi me këto ndryrimet e fundit, domethënë zoti Mullaku, ndoshta edhe përpara, por forca e policisë do përmirësim. Në fakt policët janë pjesë e shoqërisë shqiptare dhe janë njësoj si policia shqiptare, por problemi është që janë të ekspozuar shumë. Nuk është se bëjnë një gjë që le të themi ndryshe nga tjerët ose më shumë se tjerët, sepse mund të kesh një korrupsion miliona euro në një tender dhe zbëhet kaq zhurmë. Problemi është që duke qenë forca të rendit, forca tërmatosa dhe që në mentalitetin tonë, ose në fakt kam për detyrë të na ruajnë jetën edhe ngjarjet bëjnë dhe më shumë bujë. Me këtë s'dua t'i motivoj, por dua të them që pjesë e shoqërisë shqiptare janë dhe policët dhe për mendimin tim pjesa e trajtimit financiar duhet të jetë në preferencë të qeverisë. Siç e thash, edhe ju e përmendët, nuk ka siguracion jetë. Në krahasim me vendet e rajonit, sa paguhet një polic në Shqipëri, zoti Rezepi? Nëse jam i mirë informuar ose s'dua të gaboj, po për mendimin tim polic në 1000 euro rrok nuk duhet të ketë. Dhe pastaj le të themi kërkoj llogari. Da, unë kam të qartë që policët kanë qenë vetë pjesë e strukturave, ndoshta edhe në ndërgjendje të përgjithshme, e mbyllin punën edhe 11 natës. Edi çdo thotë ta fillosh 7 të shkosh në 11 natës në shtëpi. Por thash, kjo nuk i motivon veprimet e palishme, po që dhe janë pjesë sakrifikuar, domethënë, ose ata policët që ke dhomat e izolimit, ki parasysh 8 orë ke dhomat e izolimit, zë se edhe vetë në burg në një tretën e jetës, domethënë. Janë është profesion i vështirë për i duhet. Nuk është profesion çu i përballur me krimin e rrezikuar, ja siguria e tyre po bie shumë për i duhet, mbase kanë dhe vetë fajin e tyre që kanë autoriteti, po që edhe të kërcënuar janë. Duhet ngritur shtega dhe në planin financiar, policët, edhe në planin e rekrutimit, po edhe në planin e luftës ndaj korrupsionit. Zoti Recepi, e theksuat edhe ju, është një profesion shumë i vështirë, aq më tepër me rritjen e fenomeneve të ndryshme të palishme, me natyra të ndryshme të krimeve me të cilat ata duhet përballen, efektivët e policisë, si mendoni, në aspektin psikologjik duhet të ketë një trajtim më të mirë, më të fortë, më të specializuar dhe që të jetë një psikolog më afër këtyre efektive që shpeshherë i kemi parë të jenë autor të ngjarjeve me vrasje të kolegëve të tyre, por edhe kanë shkuar deri tek përdorimi i armës kundër qytetarëve. Prekit një temp, më falni për mungesën e modestisë, po e kam gritur. Jo që duhet të jenë më afër psikologët, por në çdo komisariat duhet të ketë psikolog stacioner. Të jetë i përreshëm staf i rekrutuar, jo të vi vetëm në rastet kur pyeten për të mitur ose tjera. Ne kemi parë rëndom në përfilma, kalon një polis një traumë, hynë në një ngjarje, i vritet kolegu të tjera, hynë psikologe dhe i thotë, zotri, do nërpritesh 2-3 javë nga punë, sa të qetësohesh, të rehabilitohesh. Që që në këtë kuadër, prania psikologe në komisariat, po flasë psikologi, no, jo psikolog për kaluar radhën, profesionist të mirë, do më thonë që të vresojnë vërtet gjendjen e tyre, është e domosdoshme. Ajo pjesa pastaj e përdorimit të armëve duhet të kalojë edhe në testet të tjera, domethënë, le të themi testi i kontrollit ndaj zemrimit, se për hir vërtetës ne shqiptarët jemi pak popull me temperament. Në kontrollin e zemrimit të momentit e kemi pak nxitemi nga instinktet shpesh herë, vërtet. Të ulët domethënë. Ne
Nga nerva atë momentit. Na krijon një dëm 2 milion euro, pasuri nuk të bëjmë gjë, një karambol mjeti aty mund të shkojë aty plas. Me vras. Zoti Recepi, mos jemi ndoshta në një situatë ku edhe kemi mungesë dëshire të atyre qytetarëve për të bashkuar me uniformat blu dhe kemi edhe është krijuar kjo situatë. Pra në vitet e fundit, se nuk është e lehtë sidomos për zgjedhje, se s'mund të marrësh 20 vjeçar edhe se të vesh uniformën e policisë, ju keni qenë vet drejtues e din sa e rëndësishme është. Është uniformë që ka pesh. Domthonë kushdo që duhet ta veshë duhet ja di, në kuptimin figurativ ka pesh. Ka peshën e shtetit, ka peshën e organeve të armatosura, ka peshën absolutisht, por e para njerë, unë jam për rekrutimet pak, le të themi jo shumë të rinj. Po dhe nëse rekrutohen, ndoshta gazetarë pararë se kanë ngritë problemin që, do më thonë, me këto kurset e shkurtra ose me akademira, se shpesherë dhe politika për arsyet e veta bën ndëryre që në njerë e cënon edhe brendësinë e institucionet, do më thonë. Le të themi, duham të ndrojmë stafin, bëjmë politikën e kurseve të tremujore, nuk jam kundra kurseve, po ka dy versione, një me kurset e rekrutimit, një me akademi të rregullt. Fakte, akademia rregullt ka të mirat e veta, në kuptimin që i mëson me disiplinën, mësohen të përballojnë le të themi atë uniformën e tjera tjera, kurse rekrutimi direkt nga jeta civile, por shumë e rëndësishme thash është hyrja në bëndësi e kuadrove që rekrutohen. Prandaj thash, policët janë njerëz si ne, njerëz të zakonshëm, domethënë që bëjnë detyrë të vështirë. Ana morale është shumë e rëndësishme kur rekruton. Ka rrezik dhe dosjen time të hapësh mund të jetë kajt. Në Facebook shkruan te një ish kolegu im që është në Angli, nuk e di sa kishte dosjen kur dolën këto dosjet e hakerëve që për hir vërtetës është një kuadër domethënë për të vlerësuar. Problemi që ndron që ti lëm këto fryrë të dosjeve këtu me informacion artificiale, kur të rekrutosh një polic duhet të hyjë në brendësitë e individit. Ka për detyrë si inspektor rend mos bëj një se unë kam parasysh si bëhet. Mos bën një vërtetim personaliteti formal, merren pyetje këtë ke kushuri, këtë ke çundaje. Bën edhe një kështu verifikim rekrutës, duhet parë shumë pjesa morale. Një njeri i mirë bëhet dhe polici mirë, le të themi, dhe drejtori mirë dhe kuadri i mirë. Në kuptimin që nuk ka probleme të tendenca për të rekrutuar me krimin. Kjo do jetë baza, këtu e kisha stegën. Ndërsa ke stega tjetër e kisha që të fillojnë goditjet dhe nivelet lartë, sa dhe polici kur e shikon tani që vjen se shefi me makinë 100.000 euro dhe polici vuan për bukën e gojës me zi për të mbyllet muaj ose kreditohet për të zgjidhur nevojat e veta, absolutisht që pasaj krijojnë precedent të lloj disnivelesh për njerëzit në këtë kuadër. E vërtet. Mirë, zoti Recepi, të falenderojmë që gjete kohën dhe mundësinë zhvilluam këtë bisedë së bashku për një temë shumë sensitive për hir të së vërtetës, pra përsa i përket uniformave blu. Falenderit. Falenderit, zoti Recepi. Mirë, do të shkojmë në këto momente, një ndërprerje shkurtër publicitare, ju vijoni që ndroni në Report Televizion, kthehemi pas pak sërish drejt për së drejtë.